Inteligjenca amerikane ka zbardhur për herë të parë detaje nga sulmi ushtarak i Rusisë në Ukrainë. Sot u shënua dita 14 e agresionit dhe sinjalet janë se lufta do të vazhdojë gjatë. Zyrtarët e inteligjencës amerikane kanë deklaruar se presidenti rus Vladimir Putin mund të dyfishoj pushtimin e tij në Ukrainë, por do ta ketë shumë të vështirë që t'i mbaj gjatë pushtuara këto territore. Drejtori i inteligjencës kombëtare Avril Haines tha se ata kanë qenë të saktë në të dhënat e tyre, pasi sulmi ushtarak ka ecur sipas parashikimeve. Pushtimi i Ukrainës deri më tani ka vazhduar në përputhje me planin që ne vlerësuam se ushtria ruse do të ndiqte. Vetëm se ata po përballen dukshëm me shumë rezistencë nga ukrainasit nga sa prisnin dhe duke hasur në mangësi serioze ushtarake. Megjithëse mbetet ende e paqartë nëse Rusia do të ndjekë një plan maksimalisht për të kapur të gjitha ose pjesën më të madhe të Ukrainës, tha Haines, ndërsa një funksionar i NATO-s duke i referuar raporteve të inteligjencës së Aleancës së Atlantikut të Veriut, tha se në ditët në vijim ushtria ruse pritet të bëjë shumë pak avancim. Ne shohim shumë pak ndryshime, për herë të parë ne nuk presim që ata të bëjnë ndonjë përparim në ditët e ardhshme, edhe pse po përdorin gjithçka që kanë dhe po bëjnë ende shumë pak progres. Pas dy javësh ata ende nuk kanë qenë në gjendje të zgjidhin çështjet e tyre logjistike, u shpreh zyrtari i NATO-s. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.